Dy vëllime voluminoze kadareja në kritikën botërore me rreth 2500 shkrime e studime nga 1971 deri në vitin 2000, të përgatitura nga profesor Bashkim Kuçuku, u botuan nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë në datë lindjen e 85 të shkrimtarit dhe akademikut Ismail Kadare. Janë botuar dy vëllime me kritikat të letërsisë botërore për veprën e Ismail Kadares, duke filluar që nga viti 1961 kur botohet gjenerali ushtrisë vdekur në Francë. Në të vërtetë botimi i veprës së tij në gjuhë të huaja ka nisur shumë më herët, që në vitin 1961 është vëllimi i parë me lirika i botuar në shtet në Bashkimin Sovjetik dhe më pas në vitin 1966 është botuar gjenerali në gjuhën bullgare, por këto gjuhë nuk janë shtypi në këto gjuhë nuk është mbledhur ende, nuk është koleksionuar ende. Është nisur nga ajo gjuhë që jep mundësi më shumë, është nisur nga gjuha franke e cila ka qenë gjuha e promovimit të veprës së Ismail Kadares, dhe praktikisht dy vëllimet e para janë vetëm me kritikën në gjuhën franke. Sigurisht nuk janë të gjitha kritikat në gjuhën franke. Nuk janë shënimet bibliografike, nuk janë shënimet reklamative, këto janë përjashtuar, pra përzgjedhja ka qenë në këtë rrafsh, që gjithçka që përfshihet në këto dy vëllime të jetë me rëndësi njohëse dhe shkencore. Botimi Parashqevi Qiriazit dhe viti i saj 1919 me autorit Teuta Toskën sjell për herë të parë ditarin e veprimtares vetme shqiptare që në vitin 1919 lundroi nga Nju-Jorku për në Paris për të përfaqësuar Shqipërinë në konferencën e paqes. 1919 është një vit shumë i rëndësishëm, është si vit ndarës për historinë e shqiptarëve. Konferenca e paqes në Paris ishte një ngjarje madhore për rendin botëror. Nuk ishte një vit aq i mirë për politikën ndërkombëtare të Shqipërisë, e cila rrezikohej prej coptimit të fqinjve. Dhe 1919 për mua është viti më i rëndësishëm në jetën politike, diplomatike dhe intelektuale të Parashqevi Qiriazit. Si thua, në këtë vit mblidhen bashkë edhe aktiviteti i saj, domethënë kulmi i aktivitetit të saj politik edhe kulmi i veprimtarisë së saj ideologjike apo si intelektuale. Ky ditar ka qenë një dokument në arkivin e shtetit, i njohur, domethënë studiosit e njihnin si tekst, por nuk ishte i njohur për publikun. Ky ditar ka një veçanti, më fort se sa një ditar kujtimesh është si një agjent pune e parashqivisë që nga janari, por veçanërisht nga prilli kur ajo mbrin Paris edhe deri në tetor kur ajo largohet nga Parisi për të kthyer sërish në Amerikë. Edhe për këtë arsye ishte nevojshme që lexuesi do të jepej i plotësuar me komente. Pikërisht sepse ky është një ditar ku ka shumë gjëra të vogla, ndoshta të parëndësishme për kohën para 100 vitesh, por shumë të rëndësishme për si dëshmi historike për atë kohë tani. Romani Hija e mbretit e Viktor Canosinajt, frymzuar nga një histori e ndodhur shekuj më parë në Kinën e Lashtë, ku perandori dogji të gjithë librat, vjen si një homazh për të gjithë shkrimtarët që kanë përjetuar të njëjtën ngjarje me veprën e tyre. Është një histori krejt e veçantë që lidhet me librat dhe me shkrimtarët. Fabulën e cilës e kam marrë nga historia e një perandori kinez i cili me të ardhmën e pushtet dogji të gjithë librat, gjitha bibliotekat të vendit, me idenë e shuarjes së kujtesës kolektive dhe krimin e një epoke të re. Këtë si fabulë e kam vendosur në një mbretëri fiksionale pa referenca kohore dhe vendore, dhe diku në fillimi shekullit 18 kjo kuptohet nga detajet në libër që lidhen me shtypshkrimin e librit dhe në thelb trajtohet drama e shkrimtarit kur ati i digjet vepra komplet. Sepse personazh kryesor në roman është një shkrimtar shumë i njohur, i cili detyrohet vihet para një alternative për të shërbyer regjimit apo për të heshtur dhe ai zgjedh heshtjen. Ola jam bath nga shtëpia vjen në shqipërimin e Biolanda Cankos. Ola është vetëm 10 vjeçe dhe ka jetuar gjithmonë me maman, por jeta e saj ndryshon kur partneri i së ëmës transferohet në shtëpinë e tyre. Së pari dua të them dy fjalë për Ringun Tonin, që është një shkrimtare relativisht e re norvegjeze, por me një talent të jashtëzakonshëm.
Ajo prej vitesh punon për fëmijët, sepse është pjesë e teatrit të kukullave. Ola është një vajzë 10 vjeçare, e cila në mungesë të një figure atërore në familje, prej kohësh nuk e di se ku është babai i saj, përpiqet të gënjejë shoqen e saj më të ngushtë, Gregun, dhe të vihet në ndjekje të gjurmëve të tatit të saj biologjik. Në fakt, kupa mbushet atëherë ku në shtëpinë e saj, në të cilën jeton me nënën, vjen të jetoj edhe një shok i ngushtë i nënës. Dhe me njëherë pas bashkëjetesës me këtë person të ri në familje, vjen edhe një vllaçko i vogël. Dhe kur Ola merr vesh që shumë shpejt e ëma do të martohet me këtë mik të ri, Ola kërkon të gjej babain e saj biologjik.